SMS Top Up, ju mundëson rimbushje në televizionit digital në çdo kohë. Rimbushje për televizion digital. Dërgoni SMS në numrin 50222 nga Vala, IPKO dhe Z-Mobile me emrin e kontratës apo numrin e smart kartelës e IPKOs. Shtypni tastin hapësir dhe shkruani emrin e shërbimit që dëshironi ta rimbushni. Për më shumë informacione, ju lutemi kontaktoni degët e Bankës Raiffeisen ose thirrni në qendrën kontaktuese 038 222 222.